Deshta të flas edhe unë, së pari për situatën e parë, për tre djemë që janë të nominuar. Si duket, kur vjen ngushtohet koha, atere u dalin më në pa vlera tuaja. Ju të tre jeni shumë lojtarë të fort, ashtu si gjithë lojtarët e tjerë, por unë e kam përjetuar pak me emocion këtë fundjavë, sepse një nga ju sonte do lë shtëpinë dhe ishte un publiku e kisha mjaft të vështirë për ta vendosur sepse që të tre jeni lojtarë dhe karaktere të veçanta. Ju e treguat edhe gjatë klipit, edhe gjatë ditëve se edhe të lidhur me pranga, edhe pa pranga, ju krijoni situata mjaft të këndshme, qoftë edhe humori juaj është mjaft humor goditës. Unë nuk do doja që ta lini shpinë ka shpejt, po se vendosë unë e vendosë publiku. Ndërsa tylli do të tregoje një sekret, informacion nga jashtë, ke të njëjtën këmish si Dini edhe sot. Ndërsa për, për opinioni rreth çiftit, çifti... Ma shtrem është. Për çiftit përdojnë, për Santianën dhe Yllin, çift, apo jo? Se çift, dhe, se çift. Jo, çift, më falë, jo çift lojtarë, sinqerisht, po të flasë si, okay, si vla. Sepse në, në zhargonin e Kosovës, fjala çift në njërë përdoret edhe për timin e keqë. Okej, okay, ju të dy, përveç se jeni Tomi dhe Jerry, jeni bukuria sa shpje. Mes jush ka një lojë energjie që është zbehur që pas ardhjes në shtëpi të fejuar së Yllit, dhe Ylli përveç se është friksuar pak, po është bërë më i bukur dhe më elegant, po të shikoj me vëmendje, ka vlejtur dieta e dobësimit, dhe Ylli më premtoi që në qoftë se do qëndrosh në shtëpi, do bëhesh më elegant dhe më i bukur, ti do bëhesh si Alba që do gjuash gjitha gocat. Santiana. Një të shilë misore, ju jeni të dy të rritur, të luani lojnë bashkë, do thotë që duhet par tjetër të flirtoni bashkë. Ju përdorni logikën sepse kur bëni ju çift lojtarësh, gjithmonë çift, se unë nuk jam këtu që të martoj ju të dyve, sepse ju keni jetën tuaja jashtë shtëpisë. Po ju krijoni situata dhe një situata mjaft të këndshme, edhe debatet tuaja, dhe zënkat, edhe mërit, edhe bashkimi, dhe afrimi, kështu që leta ndajmë lojën në shumë pole në atë shtëpi, sepse ju të gjithë lojtarët po tregojnë tani që kanë vlera dhe vazhdoni siç e keni nisur. Pra, nuk ka nevojë shtëpia vetëm për një, ka nevojë për shumë vulkane, shumë shpërthime, edhe komplimenti i fundit, nuk e di kush ta ka bërë Santiana ti e bukur, po komplimentin po e kaloj te një vajzë tjetër, te ajo këngëtarja që ndonjëherë na lë dhe pa gjumë, kush ta ka bërë make-upin sot? Selma dhe Kati. Je shumë make-up erotik. Për zotin, so duke shumë cool. Faleminderit shumë. Për qafoj të gjitha gota. Faleminderit. Do si Ylli, për qafoj kështu në mënyrë miqësore. Mirë.